flasim për të tjera zhvillime, kemi dy aktivitete që po zhvillohen paralelisht, kemi një protest të pensionistëve, është protesta e dytë që mbahet përpara kryeministrisë ku kërkojnë rritjen e pensioneve, nga ana tjetër ka një aktivitet të kryeministrit Edi Rama, i cili së bashku me pushtetar të tjerë po zhvillon një takim me pensionistët për të ndarë pikpamjet për skemën e re të pensioneve. Shkojmë fillimisht përpara kryeministrisë, është kolegja Hortensa Budla për të parë se si është organizuar dhe çfarë ndodh në protestën e sotme. Ori, përshëndetje. Esmeralda, të përshëndes, ashtu siç dhe ti e the, kjo është protesta e dytë e organizuar e pensionistëve, ku kërkesat e tyre vijojnë të njëjtën njëjta, kryesoria është rritja e pensioneve. Ato shpeshherë krahasim në bëjnë me vendet fshinje që ne kemi, sidomos me Kosovën, e cila në fakt pak ditë pasi ne patëm një rritje një indeksim të pensioneve, pati dhe atje një rritje të pensioneve, por me një shifër të konsiderueshme nga 4% që kishim ne 20% në Kosovë. Do të marrim disa opinione, disa sinkrone të pjesëmarrësve këtu në protestë, se në fakt duhet të thënë që ashtu siç dhe në protestën e parë ka një numër të konsiderueshëm të pensionistëve që kanë ardhur dhe janë bashkuar kësaj proteste ditën e sotme. Mendimin e operatorit. Përshëndetje. Keni marrë pjesë në protestë, cila është arsyeja? Neve vetëm për pensionet edhe për korrupsionin e madh që dëgjojmë tani, ne nuk i dim tamam, po me që flasin ju gazetarët edhe themi aq shumë korrupsion sa ne do ishim rregulluar. Mos i menin ata. Më pëdonim hakun tonë, nuk duam ai duhet liqet atyre. Duam të punoj unë 36 vjeç në instancat më të larta, inxhiniere, më kryinxhiniere, çka kam. Me zonë ju aty bëhet. Unë te 240. Më po dhe 500 ta kem nuk del. Na mbajnë çuna. Të çku sur ka çunin të m'japi mua lek. Unë kam punuar 36, ajo s'ka futur vite, s'po fut dot vite pensioni me këtë lloj qeverie. Ja, kjo është. Sa përfituat me rritjen e re të pensionit, indeksimit? As 6.000 lek, 7.000 lek. Ja, thuaj ti, çfarë mund bësh? Unë vetëm që jam, unë 10.000 lek është minimalja që të rrutullohem. Kur i thonë të fillojmë kursejmë tani ne në ditë e fundit të jetës sonë, po kjo është kulmi, kjo është kulmi, se si ky popull nuk ndërgjegjësohet, vetë rinia të ndërgjegjësohet, se dhe ata prinë, do bëjnë ju në vëndin tonë. Por aju e ka thënë, 2030-ën, kur neve do punoj për ata 2030-ën që dalin pension, pa lështë thot aju, a që ditën që kanë lindur më shdu kur gjinjeshtarë, e kanë pas atje në mahalë, le një rrugaqë, thua edhe nxjerre këtu kur ta thuash një rrugaç. Faleminderit. Kemi një tjetër zotëri, morët pjesë në protestën e parë? Mora, unë marr pjesë. Në këtë lëvizje bashk, se unë kam një shpresë që Shqipëria mund ta bëjë vetëm këto partitë e vogla na të bashkohen. Sa përfituat rritje pensioni? 10.000 lekë. Po këtu nuk është problemi i pensioneve ti. Neve moshe të rejtë, neve dhunoj me rejtë në brëzyra, unë jam i vetë njeri në Tiranë, shumë që unë i kam bërë shtetit. Edhe ti dhunoj në brëzyra? Për shumë, mos më bëjë legalizimin, më kam shumë 5 herë dosjen, miliona më nërkojnë, 10 milion më kërë një tjetër, e bëra njerë, farës të qasë një farë. Jo, sa me të unë marim policinë ata, me a votë njerë dosjen, a votë originale. Sot në protest, qëfar kërkoni? Unë kërkojnë sot që këtë këtë kujdes në Brëzuila kurve njerës, për shumë. Ti shikojnë që nga mendja, vetëm nga Kalepi, se nga Kalepi për në venë flakën atje, marim policinë me njerë, edhe pensionis i gjithë të tjerët, se unë si jam kontre, unë pensionist jam, unë kam punuar, i kam bënë shtetit, unë jam kampion në sport, i kam bënë dhe flamurin shqiptarën për vëndet në rrëmët botës, unë kam përgrysht kur shë vrara majtari e tjetëri. Po këta, slagën. Marim Esmeralda të tjerë, si që mund të shini dhe nga pamjet, ka një numër të lartë të pensionistëve që janë pjesëmarës në këtë protest, ka dhe mbështetës në fakt djemë dhe vajzat të reja që janë pjesëmarës në protest dhe janë bashkuar këti tubimit i nësot. Me përshëndetje, jemi live në Euronews Albania. Qëfar kërkoni nga kjo protest? Na shtohet pensioni, asë jo tjetër, a kjo është gjitha. Sa përfituat rritje pensione? 5.000 lega fërësisht. Êshtë një përfëshëm? Lere, lere. Të të pro? Të të pro, të të pro. Sa përfitoni pension t'ju përvec? Nga kusht, nga këto? Pension t'jetë maksimum 400.000 lek. Êshtë e mira që qeveria t'i vej një tavan. Si për ushtarakët, si për minatorët, si për neve, t'i vej një tavan
300.000 lek shumë të gjithë dhe kjo është dëtemi të knaqër. Kaj sa ju merni tani, ju mjafton? Jo, me qaflet. Që kemi kalamajt, që në ndimojnë ata, se mos ishin ato, dhe ishim zero. Do dilim të lypim, bile i them, sa e atyre lypse, do na keni zënë biznesi, se do vinë dita, do lypim dhe neve. Falnerit, falnerit. Esmeralda, do të marim të tjera sinkronet, të tjera pëtje, si që më të shini ka dhe zonja që janë pjesë e protestës, do shkojmë tek një zonjë tu për shëndetje. Jeni bashkuar protestës, në qëfar kërkoni? Nuk pranojnë të flasin, në për shëndetje, zotri, jemi live në Ru News. Jeni bashkuar protestës, sot, që është kërkesa juaj? Kërkesa juaj për protestës? Rritje pensionit, që është, asë tjetër. Vetëm rritje pensioni. Sa ju drejt pensioni që mërë? 200.000 lek. 20.000 lek dre. Për qëfar ju shkojnë më shumë lekë? Për qëfar shpenzoni më shumë? Arini të kurseni? Ato s'dalin për të ngrante, të për të kursirë. Si menagjoni? Si menagjojmë? Si me ashtu me të keqë? Me të keqë, si do t'i menagjosh? 200.000 lek, si mu t'i menagjosh? Në fakt dhe e vështirë nga ana e pensionistëve të shprehin dhe vështirësi që ato hasin, disa herë në komunikime që kemi pasur, disa dhe shprehin se u vjen turp të dalin para kamerës dhe të thonë se sa pension marrin dhe se ku në fakt duhet kursehen, ku më së shumti kursehen në ushqime dhe në pjesën e kujdesit shëndetësor në ilaçe dhe o do plotësojnë njërën pjesë, do plotësojnë pjesën tjetër. Do të vazhdojmë të marrim të tjera intervista, ju mu të ashtinë ndërkohë të kësa ne të regojmë pjesëmarjen e pensionistëve, janë ata që po flasë në këtë momente dhe që po thonë fjallën e tyre dhe ndërkohë do të shkojmë të këtë tjerë pjesëmarës në këtë protest. Për shëndetje. Morët pjesë në protestën e parë? Po. Çfarë kërkoni nga kjo protestë? Rritje pensioni. Rritje pensioni. Sa pension merrni? Dhe më thoni pak nëse ju mjafton. Ku mjafton? 160.000 lekë pension. Si arrin ta menaxhoni? 36 vite punë, 160.000 lekë pension. Sa përfituat me indeksimin? Rritje. 6.000 lekë, 6.500 lekë. Për çfarë shpenzoni më shumë, për çfarë nëse mund të kurseni? Për çfarë shpenzoni, dhe ku dalë në do lekë? Për ilaqës dalë. E disa ilaqës me një pensionisi. Janë gjitha me lekë. Sa ju shkojnë për ilaqës? Për janë rritur ilaqës, s'ka ilaqës. Edhe analiza me lekë gjitha. Dhe i 70 vjetë që bërë në lekë, ka rëmbi 70 vjetë, se lëdhën bërë në lekë, dhe bërë me lekë. Ju ndimon të kush? Kush në morat një, ku të trakon? Vetëm kjo në ndimon, protesta këta. Si e komenton e pjesëmarje, në është një numër i konsideruar? Sot më shumë është, më shumë se e dara në parash. Pak më shumë, po jo sa duhet. Do të buqisë e gjithë poble dhe të gjithë. Se nuk dalin pensionistët, po jo vetëm qështë... Sa kanë frikë, dalin, kanë njëzit në punë, e këton? Sa janë, nuk janë pozitiv, ka kalembrim. Një pjesë i kanë pensionet të mira, oficera, polica, në punësa, e këton një pak e shqipë kërën. Një pjesë ka njëzit. Sa me ndoni se do të ishte minimumi i pensioneve për të pasur një jetë? Boj, do të kësë statusi, do të ajo minimumi e tikë. Pa minimumi e tikë, s'ka pension. Minimumi e tikë, pa 300.000 lekë kotë, kush jeton? E dhe njësat, e dhe fëmija që vete shkollë, do 300.000 lekë, kush da ushqenjë? Prindi mërë 500.000, 600.000 për vetën e vetë, jo për fëmijën. A i gjerë pa punë, ku t'i gjenë lekë? Mirë, ori, ne vazhdojmë të ndjekim pamjet, po, jemi, po, ori, ne do të vazhdojmë të ndjekim pamjet, duat shkoj vetëm pak qanës të kolegu Eni Ferhati për të diskutuar